Konfuci është një ndër mendimtarët më të mëdhenj të historisë botërore. Edhe pse ka jetuar 2500 vjet më parë, ai ka sjell përcaktimin më të sakt për hakmarrje. Kur nis udhëtimin e hakmarrjes, hap dy varre, thot Konfuci. Kjo është tema e emisionit për sot. Hakmarrja. Do të sjellim në vëmendjen tuaj të gjithë historitë e këtij viti, të cilat burojnë pikërisht nga hakmarrja. Hakmarrja ka qenë pjesë e historisë së botës që para erës sonë. Hakmarrja mund të shtyjë njerëzit të bëjnë gjëra të tmerrshme, pavarësisht nëse është një mosmarrveshje midis familjes, miqve apo grupeve. Hakmarrja planifikohet, dhe sa më shumë planifikohet, aq më e tmerrshme është rezultati i saj. Ndjenja e urrejtjes e detyron të ikënd edhe pa që vrasës të bëhet i tillë. E tmerrshme është se ai merr kënaqësi nga lëndimi i tjetrit. Nuk është i ftohtë, është emotiv. Hakmarrja në koshiencën e një njeriu është e justifikuar për të larë sapet me kundështarët apo dikënd që e konsideron armik. Njeriu mund të provokohet edhe nga vetë shoqëria për t'u hakmarrë ndaj të tjerëve në rrethana të ndryshme dhe në një shoqëri si ajo shqiptare gjithmonë të kujtojnë se ke një hak për të marrë. Në ndonjë rast të nxitur edhe nga histori si Konte Monte Kristos, njerëzit e mbështesin hakmarrjen si një koncept drejtësie. Dhe në këtë rast nuk bëjnë asgjë tjetër, veç se marrin lehtësi ose kënaqësi psikologjike duke parë vuajtjet e të tjerëve. Thellë brenda vetes, çdo njeri është nga pak hakmarrës, sepse hakmarrja është pjesë e natyrës njerëzore, kështu që shkrimtarët apo skenaristët shpesh e përdorin atë. Dhe ashtu si në një vepër letrare, është edhe në jetë, duke marr hak, nxitim një tjetër person që ta kmerret dhe cikli vazhdon. Por a është ajo një zgjidhje e denjë? A arrin qëllimin me hakmarrje? Apo lejon zinxhirin e dhimbjes dhe vuajtjes të vazhdojë dhe të mos mbarojë kurrë. Gandhi thoshte se sy për sy e bën të gjithë botën të verbër, një citat që shpreh qartë se në kërkimin e hakmarrjes mbijetesa e shoqërisë është në rrezik. Historitë që do të tregojmë sot kanë të gjitha bazë hakmarrjen. Ato nisin nga pikëllimi për një viktimë në familje, nga poshtrimi në shoqëri, nga urrejtja pa ndonjë shkak të caktuar. Por këto histori nuk mund të jenë inkurajuese. Ato nuk janë Konti Monte Kristos. Ato janë histori të dhunshme, me shumë gjak dhe me kufoma të rinjsh. Për të gjithë ata që i kryen një gjë është e sigurt, mund të marrin një lehtësim fillestar psikologjik, por kanë mbjell farën e ndjenjave më të hidhura, jo vetëm në shoqëri dhe opinion publik që i ka dëgjuar ato, po kanë vënë në lëvizje një tjetër zinxhir, akoma edhe më të tmerrshme. Një nxitje akoma më të madhe urrëtia apo hakmarrje. Ajo nuk ndalet. Ndaj edhe Konfuci 2500 vjet më parë shkroi: nëse i futesh rrugës së hakmarrjes, hap dy varre. Ajo që ndodhi në Tiranë, kur një njeri humbi jetën gjatë një shpërthimi me eksploziv, kur automjeti i tij ishte në lëvizje, kishte kohë që nuk ishte ndodhur. Ngjarje të tilla trondisin vërtet thellë opinionin publik. Për cila ishte baza e kësaj vrasje? Mënyra se si ishte ndërtuar të çon tek hakmarrja. Ajo nuk ishte thjesht një vrasje. Ishte një akt i pastër terrori. Ishte një nga ato ngjarje të cilat nuk hiqen nga mendja prej kohësh. Porositësia apo autori i saj ishte interesuar më tepër për të bërë një show vdekjeje. Për këtë arsye, në automjet kishte më shumë tritol se është vendosur ndonjëherë. Autori me sa duket nuk ishte i sigurt për vendosjen eksakt të tritolit në automjet. Ndaj për të arritur qëllimin, vendosi sasi të madhe se ajo që nevojitet. Nga pamje duket qartë se si është shndruar pas shpërthimit të automjeti. E shtun 11 qershor 2022, aksi rrugori i Saugut. Aleksander Sadika ishte duke udhëtuar me mjetin kur makina u hodh në erë. Lënda plasëse u aktivizua nga një thirrje celulari. Bomba të tilla artizanale kanë qarkullim në tregun shqiptar prej kohësh.
27 vjeçari u transportua nga drejtues mjetesh që ishin në të njëjtin aksin në rrugë Gorme T, pak metra pas tij. Ai u dërgua menjëherë për në spitalin e traumës, por dëmet trupore ishin teje të rënda dhe ai nuk mundi dot të mbijetonte. Shpërthimi ishte aq i fuqishëm sa edhe në momentet e para Iriu që del nga automjeti i ka gjymtyrët të dëmtuar rënd. Rrezja e shpërthimit ishte e madhe dhe ajo përfshiu edhe disa automjete të tjera që vinin në autokolon pas mjetit të viktimës, por për fat të mirë pa ndonjë dëm jetësor për ta. Gjithsesi ata janë tronditur që ishin dëshmitar të një akti kaq barbar, i cili nuk ndodhte prej kohësh në vend. Policia mbriti aty për pak sekonda, për shkak se ka patrullim në këtë zonë të frekuentuar nga banorët e kryeqytetit më së shumti në fundjavë. Në automjet u gjet vetëm një pistolet, çfarë i dha policisë të mendonte se viktima ruaj dhe kishte një konflikt. Për 3 ditë me radhë, policia rrëmoi në të gjithë të kaluarën e Sadikaj dhe nxori përfundimin se problemet e tij në të shkuarën, ato për të cilat ishin të shkruar në dosjen penale të tij, nuk përbënin një shkak të plot për këtë ngjarje të rëndë. Por pavarësisht, edhe se në apartamentin e tij u gjet një tjetër armë dhe një jelek antiplumb, familjarët dhe të afërmit e tij gjatë deklarimeve në polici nuk kishin asnjë DNA për ndonjë konflikt kaq të fortë të Sadikaj. Armatosjen e të riut policia për momentin e konsideron si një armatosje rutinë që zakonisht mbajnë të rinjtë kësaj moshe, për të cilët ka dyshime se kanë qenë të implikuar më parë në rrjete të trafikut të drogës. Për shkak se lënda eksplozive shkatron çdo lloj prove të mundshme të gjetur në vendngjarje, policia zbardhjen e saj e ka lënë në dorë të hulumtimeve të agjentëve ose nga ndonjë informacion të imundshëm nga bashkëpunëtorët e saj. Sketa 27 vjeçarit për shtetin nuk kishte ndonjë veprimtari të gjatë. Kur ishte minoren, kishte tentuar të vithë një person në Berat, ndërsa pas një konflikti të çastit në Sarandë në 2019, kishte qelluar me thik një person, për të cilin ishte akuzuar edhe për vrasje të mbetur në tentativë. E vetmja mundësi për policinë është gjetja e vendodhjes se ku ju vendos lënda eksplozive në automjet. Në një sistem monitorimi të plotë të kryeqytetit, agjentët janë duke parë të gjitha kamerat ku shparkuar në kohët e fundit automjeti 27 vjeçarit për të parë se cili ishte njeriu që e montoi bombën në automjet. Pasuria 27 vjeçarit ishte e pajustifikuar, ndaj jetimet kanë për momentin një rreth të gjerë. Jashtë saj nuk është as e ëma. E proceduar 2 vite më parë për shfrytëzim prostitucioni në një lokal në Memalijaj. Familja e Sadikaj ishte zhvendosur në Memalijaj pas Beratit. Për të bërë dallimin se sa e fortë ishte akmarja ndaj 27 vjeçarit, marrim disa raste të tentativës së vrasjeve me eksploziv në automjete kohët e fundit në Shqipëri. 9 shkur 2021. Në Kamës të Tiranës, Gjon Mena, 35 vjeçar, mori dëmtime të lehta. Ngjarja u regjistrua në rrugën Silvio Berlusconi. Lëndën plasëse ja kishin vendosur në pjesën e përparme të mjetit, jo më shumë se 200 gram. Tritoli shpërtheu kur Mena me origjinë nga Mirdita tentoi të hap makinën. Vetëm 2 ditë pas ngjarjes, policia arrestoi kushërinë Enver dhe Edmond Jakini. Njëri pranoi të bashkëpunojë dhe të rrëfejë arsyet pse e ndërmori krimin. Duke marrë statusin e bashkëpunëtorit të drejtësisë dhe duke çuar drejt burgut Gjergj Sukalin, një personazh të njohur të botës së krimit. Për vrasjen ishin paguar 30.000 euro. Edhe pse ishin me pagesë dhe nuk kishin akmarrje dy kushërinë vund sasi të vogël për të mos dëmtuar të tjerët në rrugë dhe për të mos bërë show si në rastin e Sadikajt. 19 dhjetor 2021. Ata duan ta vrasin atë prej kohësh, pavarësisht se nuk ja rrëfen policisë cili është personi, ai ka shpëtuar 2 herë atentateve me eksploziv. I pari ishte 5 vite më parë, i dyti 6 muaj më parë. Herën e dytë ndodhi në afërsitë të pallatit ku banonte. Armiqtë nuk u përballën direkt me të, për shkak të frikës, ndaj përdorën eksploziv. Në këtë rast, sasia eksplozivit e vendosur ishte afërsisht e njëjtë me atë të Sadikajt, por kjo për shkak se autorët e kësaj tentative vrasjeje nuk ja vendosën dot në automjetin e tij të blinduar. Ata e vendosën në një karton përpara pallatit ku ai do të parkonte. Endrit Sadedini mbeti i plagosur pas një shpërthimi të telekomanduar që ju bë. Asnjë prej kalimtarëve nuk kësoj dëmtime. Atentatorët u kujdesën gjatë për këtë moment. Policia dyshon se janë po të njëjtët që tentuan me eksploziv vite më parë. 7 janar 2022, ora 2:50 minuta. Më pak se 200 gram tritol u montua në një automjet ku udhtonin Mikela Rizaj dhe Serino Dume, me një Mazda në segmentin Unazës së Re. Në mjet ishin instaluar tritol që shpërtheu nga autorët e kësaj tentative vrasjeje, kur nuk ishte asnjë në qarkullim në rrugë. Edhe në këtë rast autorët, ndryshe nga rasti Sadikaj, vendosin më pak tritol për të mos bërë dëme anësore.
Për sa i përket këtij rasti, policia mendon se është një akmarrje ndaj Arizajt, pasi ai ka qenë i dënuar më parë për tentativë vrasje ndaj 3 personave pas një konflikti çasti në një lokal në Selenicë të Vlorës. Vrasjet me eksploziv ndodhin 1 në 2 vjet në Shqipëri, edhe pse vendi regjistron më shumë se 60 viktima çdo vit, ku baza e krimit është akmarrja. Vitin e shkuar u regjistruan 32 raste të shpërthimeve me eksploziv në vend, ndërsa në 2020 ishin 33 të tilla. Viti i shkuar ishte i gjithë i karakterizuar për mesazhe paralajmëruese. Më shumë se 30 të tilla u vendosën në automjete shtëpi banimi, biznese dhe hotele. Por policia dhe prokuroria dështon shpesh në gjetjen e rasteve të tilla. Vetëm 6 dyshime ngritin në 2020 dhe u gjet fajtor për vendosje eksplozivi vetëm një person. Ndërsa në vitin e shkuar kishte vetëm 4 të arrestuar nga 32 ngjarje dhe vetëm për 2 prej tyre u dha një dënim nga gjykatat shqiptare. Tritolu është vendosur të gjithve, në kohët e fundit si paralajmërim biznesmenve, policëve, gjykatësve, noterve, por edhe reperve. Hakmarrja përfshin çdo kënd. Hakmarrja përfshiu aty për aty, brenda 24 orësh, edhe një ndër reperët më të famshëm në vend. Edhe pse policia ende nuk është e bindur nëse shpërthimi me tritol në një prej bizneseve të tij ka në bazë akmarrjen apo jo. Nuk janë të pakët në gjithë botën personat publik që përfshihen në konflikte të rënda, por reperët në gjithë botën për nga vetë natyra janë në epiqendrën e krimeve. Pavarësisht se në Shqipëri ka më shumë se 2 dekada që përpiqen të sforcojnë konflikte dhune për t'i përngjarë historive të reperve në botë, deri pak kohë më parë asgjë serioze nuk është regjistruar. Por duket se kohët e fundit reperët në Shqipëri po përfshihen në një tjetër vorbull, duke qenë se janë kthyer edhe në personazhet më të famshëm në Instagram apo platforma të tjera. Reperi më i mirë shqiptar u vu në shënjestër gjatë këtij muaji. Dy ambiente të noizit në Durrës u hodhën në erë me Tritol vetëm 2 ditë pasi ai ishte përfshirë në një konflikt fizik me një tjetër reper. Tritoli i vendosur në lagjën 13 në Durrës, aty ku noizi ka me qira një lokal dhe një butik, pati dëme të konsiderueshme materiale. Dyer dhe dritare të shkatruara si pasojë e një sasie tritoli pak më shumë se 300 gram, vendosur natën e 8 qershorit të 2022. Noizi deklaroi në polici se nuk e kishte iden se kush mund ta kishte vendosur, por që gjithsesi nuk e kishte vendosur as reperi tjetër me cilin ai u përfshin në konflikt. Pasi ky i fundit u arrestua për shkak se kishte shkelur arrestin shtëpiak dhe në momentin e shpërthimit të biznesit të noizit, ai ishte në burg. Komentuesit aluduan për një akmarrje të shpejtë në rrjetet sociale, duke shijuar midis dy personazheve të njohura një luftë si ajo e reperëve amerikan, por pa e ditur se akmarrja është aty dhe nxitet shpejt, sidomos nga komentuesit. Në fakt, ajo që duhet të përkthehej në art, tashmë po përkthehet në dhunë të përshkallëzuar, nga fyerje në rrjetet sociale në dhunë fizike në rrugë, deri tek shpërthimi i tritolit në biznese për paralajmërim. Dhe në këtë konflikt, edhe pse i stisur, policisi duhet të shtojë vëzhgimin. Hakmarrjet nuk janë shaka. Hakmarrja është kthyer frikshëm gjatë këtij viti, edhe në qarkun e Lezhës. Disa ngjarje të rënda kriminale kanë ndodhur aty. Vrasje, të gjitha me bazë hakmarrje. '24 janar 2022. Hakmarrja është një nxitje, një veprim i tmerrshëm, edhe pse në kokë mund të kesh një mal me arsye. Ai ishte vetëm 17 vjeç. Babani ia vran kur ishte i vogël, ishte rritur i jetim dhe në varfëri, pa ndonjë mundësi. Urrëtia e kishte verbuar, i nxitur prej saj bëri gabimin e tij më të madh në jetë. Florian Përvathi, 17 vjeç, u arrestua vetëm pak minuta pas vrasjes. Ai ekzekutoi Lek Gjonajin, 65 vjeç, në oborrin e banesës së tij në fshatin Manati të rrethit Lezhë. Përvathi qëlloi disa herë dhe 4 pluma e kapën në trup dhe në kokë 65 vjeçarin që humbi jetën në vend. Policia arriti të gjejë edhe armën e krimit me të cilin i mitur i kreu vrasjen. E kishte menduar akmarrjen e tij prej kohësh, ndaj edhe përpara prokurorit ishte gjak ftohtë dhe pa pendesë. Tha se mori hakun e tatit. Në vitin 2009, vllai i viktimës nduaj Lek Gjoni vrau me armë zjarri babain e autorit, Gjon Përvathi. Në të njëjtën ditë nëna 17 vjeçarit u elmua dhe i dha fund jetës. Kjo gjë bëri që i mituri të rritet jetim. Kjo vërtet që ishte një ndër tragjedit reale të këti viti. Hakmarrja e shoqëroi këtë vend që në ditët e para të vitit të ri 2022.
disa raste tentative për vrasje me tritol, kryesisht në Vlorë, dështuan. Për policinë, të gjitha kishin bazë hakmarri. 15 shkur 2022. Edhe kur mendon se ke bërë drejtësi duke u bazuar tek hakmarrja, thjesht ke hapur një varë më tepër dhe asgjë tjetër. Mbrëmje dimri në fshatin Grudere në Shkodër, prek tonaj, u qëllua me preshëri Kalashnikovi nga një person, identiteti të cilit nuk u zbulua asnjëherë. Kjo edhe për faktin se ishte me pagesë. Dikush e kishte dërguar. Për para vrasjes ai kishte mërmëritur emrin, por dëshmitarët thanë se nuk e dëgjuan të plot. Policia shpjegoi se vrasja u krye brenda një lokali ku autori hyri i maskuar, teksa viktima ishte ulur duke konsumuar një pije. Viktima ishte i dënuar më parë për tentativë vrasje për shkak të gjakmarrjes në fshatin Vuksan përpara një dekade. Për shkak të një zinxhiri akmarrje, aty i kishin vrarë edhe dy vëllezër më parë. Prek tonaj ishte e vllai i tretë që vritej. Krimi ndaj tij është aq mizor sa i kalon kufit e akmarrjes. 19 shkur 2022. 46 vjeçari Altin Aligaj ish ushtaraku, gjeti vdekur në panesën e tij nga familjarët pasi kishte humbur kontaktet për disa ditë me radhë. 46 vjeçari është vrarë nga dy persona që kishin urrëtitje ndaj tij. I pari e ka qelluar me një pistolet kur ai ka qenë përmbys në shpatull nga krau i zemrës, duke i shkaktuar vdekjen, ndërsa tjetri vazhdonte ta godiste me një sapat në kokë. Ngjarja e rënd ndodhi në lagjin 24 maj. Aliga i ishte shpallur në kërkim që prej datës 11 shkurt pas denoncimit në polici të bërë nga kushuriri i tij. Më pas kanë ardhur familjarët e tij nga Greqia, të cilët kanë hapur banesën dhe e kanë gjetur djalin e tyre pa jetë. Aliga ishte një përdorues droge dhe shpeshherë konfliktoi me persona që e shisnin atë. Dyshimi i parë i policisë ishte me një konflikt të hapur që ai kishte patur në Kosovë, por ajo me kalimin e kohës u shua. Autorët për të realizuar këtë vrasje e njihnin mirë zonën. Ata helmuan qënd e komshinve ku banon të Aligaj që ata të mos lenin në momentin që ata do të futeshin gjatë natës në shtëpinë e ti, që mendohet se e kanë vrarë në gjumë. Vrasësit i morën vetëm telefonin në shtëpinë ku banon të. Hësi akmarja, ky është një skenar që të shkonë në kokë nëse do të bëje një film për të paktën 7 vrasje të ndodhura në 3 muajt e fundit në vënd. Nuk kanë qënë për histori droge, sepse trafik droge ka sa të duash. Të gjitha kanë ardhur si pasoj e një akmarjej. Ora 23:30 minuta e diel 3 prill 2022, autostrada Tiran-Durrës. Ilias Çali, tregtari mineralit kromit në Shqipëri, u godit 6 herë nga një automjet tjetër që po lëviste paralelisht me të. Makina që udhëtonte viktima ishte një mjet tip Land Rover. Prokurorët shkuan në vendin e ngjarjes e gjetën atë të bërë shosh nga plumbat. Dhjetra gzhuja u gjetën në vend ngjarje, ndërsa 6 prej plumbave të qitura nga dy armë njëkohësisht arritën të gjejnë trupin e biznesmenit i cili ndroi jetë në vend. Autorët e ngjarjes përdorën pikërisht vendin më të pandryquar të autostradës. Ndaj edhe prokurori i gatshëm u detyrua të bëjë dy kthyrje në vend ngjarje, një ndërsa automjeti ishte aty, dhe tjetri pas disa orësh pasi të kishte zbardhur dita dhe të kishte një dritë natyrale. Edhe pse dy kthyrje në vendngjarje ato nuk japin ndonjë provë apo të dhënë konkrete për vrasjen. Ata që qelluan nuk ishin me pagesë, në të kundërt nuk mund të kishin kryer një krim të tillë. Më shumë se 50 metra e ndoqën viktimën paralelisht duke qelluar 10 herë. Edhe në momentin që e kishin vrarë kanë qelluar sërish. Duket qartë për një motiv akmarrje për cilin policia nuk e di ku e ka bazën. Ajo shoqëroi të gjithë tregtarët e tjerë që kishin marrëdhënie parash dhe borxhesh me të. Por të gjithë ata që shoqëroi që mund kishin ndonjë motiv atë natë, kishin alibi të pakundështueshme. 18 maj 2022. Ishte i dyshuar nga policia për disa vrasje, por asnjëherë nuk u arrestua. Asnjëherë nuk ishte prova të qarta për pjesëmarrjen e tij në ndonjë aktivitet kriminal, ndërsa të vetmen erë që ishte burgosur kishte qenë jashtë kufive të Shqipërisë në Itali për trafik ndërkombëtar droge. Pasi kishte mbaruar dënimin, ishte kthyer në Shqipëri. Policia s'ka ndërmend ta hetoj plotësisht këtë vrasje, gjithsesi për shkak të dyshimeve që ka, ajo e etiketon si një akmarrje të pastër. Arben Mërkuri me pseudonimin Maneci u ekzekutua në 18 maj të këtij viti në Sukth. Në vrasje për policinë morën pjesë dy persona.
Njëri prej tyre zbriti nga një Foristrad Mercedes-Benz, ngjyrë gri dhe hapi zjarr me automatik në drejtim të tij duke e lënë të vdekur në vend. Ngjarja ndodhi në një vend ku kishte kamera, por ato nuk mund ta shquajnë vrasësin, ndërsa automjeti i përdorur në atentat kishte targa të rreme. Më shumë se 20 persona u morën pyetje, kryesisht familjar të viktimës, por askush nuk kishte ndonjë të dhënë konkrete. Vrasësit në rastin konkret ishin sikur të mos ekzistonin fare. Ata ishin profesionistë në mënyrën se si kryen krimin, dhe policia mendon se ishin të paguar. Viktima ishte marrë disa herë në pyetje në polici, dyshuar për vrasje. Por në kohët moderne, nuk ka rëndësi nëse hakmeresh me anë të armës tënde, apo me anë të armës se një prej familjarëve të tu. Për të marrë hak, mund të përdorësh edhe vrasës me pagesë. Armiqt ngelen armiq. Trafiku i drogës është trafik droge. Urrëtia mbetet urrëtie dhe hakmarrja shtohet gjithmonë. Por të hedhësh në erë të gjithë pallatin për të vrarë një njeri është si në ato historitë e filmave me shërbime sekrete që hedhin në erë gjithë avionin vetëm se s'duhet të identifikohet se në listën e pasagjerëve ndodhet shënjestra e tyre. Nureddin Dumani vazhdon të abisme deklaratat e tij, por ajo që të gjithë tashmë janë bërthyer dhe e kanë një peshore nëse është reale apo jo, ka lidhje me një porosi 2 milion eurëshe për hedhje në erë të gjithë pallatit ku jeton të Eriona Libeaj. Si pas Dumanit, porosia vjen nga shtetasi Kel Kamami, aktualisht me banim jashtë Shqipëris dhe pa mundur të ekstradohet. Por a mundet dikush të ketë urrëtie kaq të madhe sa të shkojë deri aty në vrasjen e 10 njerëzve, vetëm për të vrarë kundështarin e ti? Apo kjo është thjesht një dëshmi se e kërkon gjalla vdekur me çdo çmim? A mundet dikush ta marrë përsipër një krim të tillë? Dumani absolutisht që jo. Në të kundërt, për këtë shifër do ta kryente edhe këtë krim. Ai ishte vrasës me pagesë, por siç thot Konfuci, pas hakmarrjes vjen pendimi. Duket se Dumani është i penduari në këtë mes. Ai ia rrëfeu edhe shënjestrës historinë e këtij krimi duke paralajmëruar që të ruhet nga kjo vrasje, edhe pse duket e pabesueshme për të qenë vërtet. Gjithsesi urrëtia kalon çdo perceptim njerëzor. Eriona Libeaj, shënjestra e këtij krimi, për vete kishte porositur më shumë se 4 vrasje. Ai kishte paguar Dumanin për çdo nga këto vrasje, por jo për armikun e tij kryesor. Plumbi që kapi Dumanin ishte vërtet një plumb i artë. Në të kundërt, Elbasani do të vazhdonte të ishte një histori ku prej hakmarrjes nuk do të hapeshin vetëm 2 varre të kundështarëve, por 10 të tilla, njerëz të pafajshëm. Ata ku do në botë i quajnë bomba bërës. Kur ka treg, kur ka kërkes, ka edhe të tilë. Njërës të cilët e dim fare mirë se ajo që pondërtojnë do të marrë jetën e dikujt, që ata nuk e njojnë. E me gjitha të për pak para ata e ndërtojnë bombën. Sasin e eksplozivit e vendosin në bomba shtu si që kërkon porositësi. Këta nuk janë akmarsit. Këta janë profesionistët që duan të zvëndsojnë zotin, jeton apo jo. Zakonisht janë të ftohtë, të akullt, në çdo lloj pyetje që u bën policia apo prokuroria, nuk e quajnë veten fajtor. Edhe burgu nuk e bëjnë për shumë kohë, ata burgosen për mbajtjen pa leje të municioneve luftarake. Julian Sinanaj na dha një ide se çfarë janë bomba bërësit. Çfarë kanë ata në kokë, si veprojnë, a pendohen? Në fakt Sinanaj nuk ishte thjesht i penduar. Ai u lodh ti fshije i policisë për ca kohë. Përpara se të bëhej i penduar, i tha grupit hetimit se u lodha duke u ruajtur nga policët. Tani është koha që policët të më ruajnë mua. Një njeri tërësisht i frikshëm me një urrëtie patologjike ndaj gjithë botës për shkak të jetës së vështirë që kishte bërë. Ai nuk kishte shënjestër viktimat e veta. Ai kishte në shënjestër gjithë botën dhe të gjithë mund t'i vriste. Thjesht priste pagesën për këtë. Vetëm vitin e shkuar policia arrestoi 16 bombabërës. Edhe këtë vit ka arrestuar 2 të tillë. Ata nuk e din kush është Konfuci dhe as në një libër me thënjet e Konfucit nuk do t'u serviret në burg. Ata e kanë një hakmarrje, por nuk hapin vetëm 2 varre kundështarësh. Ata janë të gatshëm të hapin sipas kërkesave. Ata janë bombabërës, vrasës të padukshëm. Hakmarrja nuk është një histori shqiptarësh. Hakmarrja mund t'i përfshijë të gjithë. Hakmarrja mund të të çojë në vrasje. Hakmarrja mund të të çojë në burg. E Konfuci thotë se nëse udhton për të marrë hak, atëherë hap 2 varre. Gjithmonë shpreso që një prej tyre të mos jetë i yti. Natën e mirë dhe paçifat. Pa